Partia Demokratike Dega Vau Dejes, paraqet një tjetër abuzim me fondet publike të Bashkisë Vau Dejes. Bashkia Vau Dejes ka planifikuar në Regjistrin e Parashikimeve të Prokurimeve Publike për vitin 2021. Dokument I publikuar në faqen zyrtare të Agjensisë Prokurimeve Publike, datë 21 janar 2021. Ndër të tjera një tender me vlerë plot 250 milion lekë për të deleguar sherbimin e pastrimit dhe largimit të mbetërinave urbane një subjekti privat. Vlera e tenderit është 2.5 herë më shumë se shpenzimet aktuale. Për shërbimin e pastrimit dhe largimit të mbetërinë urbane, I cili kryhet me një vlerë afërsisht prej 100 milion lekë në vit, me punojës të sektorit të shërbimit të bashkisë. Theksojmë që prej 15 vitesh, Bashkia Vau Dejes ka një sektor pastrimit dhe gjelbrimit, me një personel të aftë e me përvojë në mbledhjen dhe largimin e mbetjeve urbane, të cilët kanë qenë pjesë e trajtimeve dhe shkëmbimeve të eksperiencave dhe praktikave më të mira të huaja ndër vite. Gjithashtu, Bashkia Vau Dejes ka në provincit saj kamion teknologjik modern për mbledhjen e mbetërinave në mënyrë automatike në territor, si dhe automjete të reja për pastrimin dhe larjen e rrugëve, largimin e mbetjeve urbane e depozitimin e tyre në landfill, të cilat janë përfituar me bashkëfinancime nga donatorët huaj. Konkretisht nga projekte realizuar nga fondet e programit I PD Adriatik në vitet 2007-2013, me një vlerë prej 300.000 euro dhe nga donator italian falë dhe kontributit Bashkisë Vau Dejes. Kalimi në duart e privatit të një shërbimi që prej 15 vjet ka qenë publik është një akt I pastër korruptiv dhe një tentativë për zhvatjen e 100 milion lek nga ana e Bashkisë Vau Dejes. Ky shërbim do të bëhet me një vlerë 2.5 herë më shumë se vlera deri tanishme, dhe kjo rritje e shumës për kryerjen e shërbimit do të rëndojë në xhepat e qytetarëve të Bashkisë Vau Dejes. Pse Bashkia Vau Dejes abuzon me taksat duke I ofruar një shërbim 2.5 herë më të shtret se I deri tanishmi? Funksioni I bashkive është ofrimi I shërbime publike për banorët me taksa sa më të ulta. Pse Bashkia Vau Dejes vendos të japë privatit këtë shërbim, I cili është publik, I kompletuar me pajisje teknologjike e bashkohore, si dhe me gjithë rrjetin e mbledhjes së mbetërinave në territor. Duke qenë në mbështetje të qytetarëve të saj, Partia Demokratike Dega Vau Dejes do të vazhdojë denoncimet e saj si para opinionit publik dhe edhe para organeve të drejtësisë. Drejtësia nuk do të vonojë dhe do të godas këdo që ka guxuar të vjedh dhe që përdoroi taksat e qytetarëve. Ju bëjmë thirrje organe kompetente që të marrin masat pavones në mënyrë që të shmanget vjedhja rradhës, si dhe të përgjigjen para ligjit personat përgjegjës. Faleminderit.